Pronarët e mjeteve lëndruese në Dhërmi dhe Durrës kanë protestuar sërish ndaj urdhrit verbal për të bllokuar qarkullimin e skafeve dhe motorave të ujit pas ngjarjes tragjike në Himar. Ata na thon, hajde ni sillni njerëzit këtu. Këtë të hënë, disa prej tyre që operojnë në Dhërmi dhe që janë të pajisur edhe me licencë turistike kanë hedhur akuza në drejtim të policisë pasi ka sekuestruar mjetet gjatë natës pa paralajmërim. Kanaru na kanë marrë mjetet në mënyrë ajduçe, ne kanë vjedhur, nuk na i kanë marrë. Nuk na kanë lajmëruar, ne kemi qenë në gjumë, nuk kanë lajmëruar, nuk kanë bërë, i kanë tërhequr, i kanë shqyer. Kanë bërë çau ka dar shefi në mënyrë të palishme. Mjetet i kanë bllokuar dhe nuk e di me lav goje, jo me letra. Jan bllokuar me lav goje. Çfarë u kanë thënë? Çfarë u kanë thënë? Prisni tani, prit gomart mbi bardh. Përveç sekuestrimit pa njoftim, pronarët e mjeteve ankohen edhe për selektivitet, pasi sipas tyre ka skafe që po punojnë edhe gjatë këtyre ditëve. Unë shoh që këtu afër, për bri mua, as 100 metra tutje këtu punohet. Kush je plek punon. Kush është i fort punon. Në momentin që ti do lëvizësh do gjobitesh. Për çfarë arsye do gjobitesh? Kur të tjerët tu po punojnë me licenca pa licenca nuk po ju avogishin asnjërit. Urdhri kur del për gjithë besoj. O gjithë në det, o gjithë në tokë. Ne si kemi marrë mjetet e ti mbajmë në tokë, ti mbajmë në përshpira. Të njëjtin shqetësim kanë ngritur pronarët edhe në Durrës. Disa prej tyre zhvilluan një takim në drejtorinë e kufirit në qytetin bregdetar, por pa rezultat. Kanë thjesht individ, personi që kanë zerë skafin, që ndodhi rast edhe kaq. Ne pse do të bllokojmë ne? Pse do të penalizojmë ne? Si biznes. Aksidente ndodhin dhe rrugore, pse si bllokojnë makinat me qira kur ndodhin aksidente? Një rast është, njëra është në det, njëra është në tokë. Ai skaf që ka përmbyt ka vrarë të fëmijën, ai është nisë nga bregu i detit, pas një lloj mase, pas një lloj pise. Ne kemi pise, disponojmë. Policia shtetit vjen ka kontroll vazhdimisht. Tani po çat penalizojmë? Për një gjë që është e padrejtë. E gjithë kjo situatë po sjell një reaksion zinxhir, pasi bizneset po dëmtohen ekonomikisht edhe pse kanë paguar detyrimet dhe janë të pajisur me leje. Është padrejtësi shumë e madhe sepse taksat dhe detyrimet tos po na i heqin. Thjesht na kanë dhënë një vendim bllokimi. Problemi më i madh është që na japin paktën një shkresë si drejtohemi gjykatës për i dëm shpërblim. Po ty një historikun e sa është, domethënë motorrat e ujit nuk kanë pas asnjë probleme. Asnjëherë aksidente, asnjëherë, sepse janë gjithmonë në kontrollin e telekomandave. Do mjete nuk janë të sigurta për të lundruar, atëherë sekuestroset bllokohen. Pronarët e mjeteve lundruese paralajmërojnë se protestat do të përshkallëzohen dhe nëse kjo situatë nuk gjen zgjidhje do t'i drejtohen gjykatës.